Këtë kolagjenin që kemi në këtu në studio, Lena ka përgatitur në shtëpi dhe do të na tregoj hap pas hapi, por para se të kalojmë te kylin. Për gjithë ata të cilët edhe nuk e dinë, edhe nuk e kanë pas një urinë se si bëhet në shtëpi, po përdorin kolagjen plur, kolagjen shots, kolagjen në forma të ndryshme. Çka kemi thënë si nutricioniste, sa mund të ketë efekt edhe një përdorim i kolagjenit industrial, da themi. Kështu, nivelin e kolagjenit në organizim nuk kemi matë që e mosëm. Okay. Kështu që nëso veç u shfaq problemi, jo në shfaq kanë që fillu mu shfaq rudhët, është një mesaj që veç ka fillu me ero prodhimi kolagjenit. Okay. Nëse veç janë problemet për shkak të dhimbjeve, kockave, nyjeve, atëherë normal që preferohet me marr doza pak më të mëdha, në këtë rast preferohet me marr edhe në formë suplementimit. Atëherë normal që sa më forma më e mirë është më mirë. Tash çka është përparësi që për shkak edhe kjo kolagjeni natyral, po? Mundet me marr kolagjenin të gatshme për shembull, edhe me kombinu me këto, përthithet edhe më shumë në mënyrë që nuk e mësojmë mënyrë sintetike me marr për shembull trupi, po e të njëjtën ku japim edhe kolagjenin natyral. Larg asaj asnjëherë, për shembull nuk them që mos me marr formë suplementimit këtë rast të kolagjenit, sepse matjet nuk i kemi. Nuk mundna me bë matje se çysh e kemi. Është vetëm bazë të gjendjes për shembull të personit. Po, në kushte normale, nëse veç përdorim kolagjen rregullisht, për shembull, edhe tek fëmit mujna me shtu se kjo nuk është lëngu i kocka, nuk është që ka vetëm kolagjen. Po ka minerale që janë shumë të nevojshme, tani e ka kondritinën, glukozaminën, domethënë janë elemente të tjera të rëndësishme që domethënë përfitohen momentin që zihet lëngu i kockave, që shpjegojmë procedurën pas pak, që janë shumë të rëndësishme për shembull edhe për fëmit, jo vetëm për moshën mbi 25 vjeçare. Domethënë nëse bazat të rregullta e përdorim në të gjitha gjellat, në të gjitha kështu, pak të 2-3 herë në javë. Atëherë normal që nuk kemi me pas probleme, edhe s'kemi me pas nevojë me përdorim formë suplementimi.